Dhe kjo ka bërë që këtu ne të shohim her pasere të eksperimentohen dhe të marrin vesh që kanë hyrë dhe lënë të reja narkotike që ne nuk e kemi njohur më parë dhe të cilat nuk prodhohen në Shqipëri, po vinë nga jashtë. Kështu që dashur pa dashur sot të rinë të hynë në internet, i njohin të gjithë, lexojnë aty. Ne unë udhimi i fundit që isha jashtë më rastisi tani isha i pash edhe në të hapazi ato lokalet ku shiteshin, ku trektoheshin, sidomos produktet që vinë nga kanabisi, pa i fakt një Gjermania e legalizoi. Por edhe në Pragë, edhe në në Bruxelles, edhe në Köln ku mrasisit kishin, pra ato ishin pothuajse haptas. Ne nuk mund të fshihemi më mbas asaj gjë. Ne duhet sot i përgjigjemi kësaj situate të rënd, pra edhe me shërbim spitalor sepse është bërë akut. Nuk kemi zgjidhje tjetër. Me që përmendet dyqanet, ti je pro legalizimin apo jo? Shiko, jo për efektin mjekësor atë lëm, por legalizimin e kanabisit. Atëre, ne kemi mësak Shqipëria ka bërë gati gjithë legislacionin për të lejuar kultivimin e kanabisit mjekësor. Kanabisi mjekësor, edhe u bën zhurmë madhe, nuk është e njëjta gjë me kanabisin rekreativ. Pra me kanabisin që përdoret, un kam 25 vjet që ndjek nëpër malet, skërkat, fushat e Shqipërisë. Pra është krejt tjetër gjë. Legalizimi i kanabisit mjekësor nuk e zgjidh problemin e kanabisit rekreativ. Madje nuk ka lidhje fare. Kanabisi mjekësor në vetvete nuk ka pjesën kryesore që ka kanabisi rekreativ. I mungon përqindja e THC-s. Nëse kujtom para mos gaboj 2 vitesh, 3 vitesh, zora një kultivar të ri që ishte ai gorilla që shkonte 25% përqendrimi i THC-s, përqendrimi i jashtëzakonshëm nga 12 deri 14 që shkonte Lumi Vlorës ose Lazarati dikur, pra ato shkonin 12 deri 14, ta kishin çu 25%. Pra parë mjekësori e ka parë në këtë prizëm, mjekësori është më tepër një produkt industrial i cili do prodhohet nga kompanitë më vonë.